Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit Mëshirëbërësit. O i dashuri i atyre që qajnë. O zotëri i atyre që kërkojnë mbështetje. O udhëzuesi i rrugëhumburve. O miku i besimtarëve. O shoqëruesi i dhikërbërësve, përkujtuesve. O frikësues për të dëshpëruarit. O shpëtues i të sinqertëve. O më i fuqishmi i fuqishmëve. O më i dituri i të diturve. O Zoti i gjithë njerëzve. Ty nuk të mungon asgjë, e ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka Zot tjetër përveç teje, ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gauth, El Gauth, El Gauth, Khalisna minan nar.